Ora. Snajperi ushtarak I përdorur në atentatin ndaj Ardian Çapjes do të mbetet I pa identifikuar për gjithmonë. Zjarri ka fshirë numrin e serisë, biznesmeni del nga rreziku, nuk flet për hetuesit. Misionet e huaja e Radios dhe Obdat nuk pranojnë të japin koment për çështjen e mandatit të Ardian Dvoranit. KLG duhet vendos për mandatin e gjyqtarit lartë. Rritet numri I tenderave të dhënë pagar, kompania Ed Construction ka fituar 36 miliard lek për 16 kontratat firmosura nga Velia, 9 prej tyre s'ka patur garë. Shqipëria regjistron numrin më të lartë të prekurve nga virusi korona që nga fillimi vetëm në 24 orët e fundit janë shënuar 42 raste të reja, vatrat janë në Tiranë, Shkodër dhe në Krujë. Shikues nderuar, ju përshëndes, do të jemi bashkë për këtë hapësirë informative të orës së 16. Biznesmeni Ardian Çapja ka kaluar rrezikun dhe ka kërkuar të mjekohet privatisht duke u larguar nga spitali I traumës. Pas atentatit ku mbeti I plagosur në Elbasan, 55 vjeçari është marrë në pyetje, por nuk ka dhënë detaje për rastin. Nga ana tjetër, prokuroria ka marrë në dorëzim dosjen e ngjarjes në të cilën theksohet se nuk janë gjetur të dhëna për armën ushtarake që u përdor. Prokuroria e Elbasanit ka marrë në dorëzim nga policia dosjen penale në lidhje me plagosjen e biznesmenit Ardian Çapja 3 ditë më parë. 55 vjeçari Ardian Çapja, të cilit të hënën ju bë atentat pranë banesës së tij në Elbasan, ka dalë nga ambientet e reanimacionit, ndërkohë nga momenti në moment pritet që do të dalë nga ambientet e spitalit. Mësohet se 55 vjeçari ka dalë nga situata e rrezikut dhe pas përmirësimit të gjendjes shëndetësore, I ka kërkuar spitalit të traumës që ta lirojë për të kuruar privatisht për plagën që ka marrë në shpatull. Nga ana tjetër, prokurori që do drejtojë hetimet është përcaktuar me anë të shortit, ndërkohë që ka nisur shqyrtimi I materialeve dhe provave të mbledhura në vendin e ngjarjes. Nga verifikimi I pamjeve filmike të kamerave të sigurisë në zonë, rezulton se autorët kanë qenë teje të kujdesshëm për të mos u ekspozuar, pasi filmimet kanë kapur vetëm momentet e fundit kur automjeti I përdorur në atentat, një Volkswagen Charan, largohet nga vendi I ngjarjes. Kjo makinë, sipas prokurorisë, rezulton se nuk ka asnjë të dhënë në Shqipëri pasi nuk është zhdoganuar dhe regjistruar asnjëherë, ndërkohë që targa që ishte vendosur është vjedhur në Krujë. Po ashtu versioni I pjesëmarrjes së 3 personave në atentat është pohuar vetëm nga një dëshmitar, por nuk mbështetet ende në provat e tjera. Edhe verifikimet për snajperin ushtarak kanë dështuar, pasi numri I serisë armës është fshirë nga djegja. Një burim nga prokuroria tha se janë gjetur vetëm kodet e pjesëve të ndryshme të snajperit prodhim finlandez, por jo numri identifikues I armës. Nga ana tjetër, biznesmeni Ardian Çapja është marrë në pyetje nga grupi I hetimit të policisë dhe prokurorisë, por burimet thanë se dëshmia e tij ka qenë rutinë dhe nuk ka ndihmuar në identifikimin e ndonjë piste apo autorit të dyshuar për atentatin. Euralius dhe Obdat kanë refuzuar të bëhen pjesë e debatit për lishmërinë e mandatit të antarit gjykatës së lartë Ardian Dvorani, njëkohësisht kryetar I KED-s. Në përgjigjet kërkesës së KLG-s për dhënien e një opinioni mbi kërkesën e presidentit Meta sa I përket mbarimit të mandatit, këto dy misione ndërkombëtare kanë theksuar se nuk munden që të interpretojnë çështjet të karakterit individual. Euraliusi dhe Obdati kanë refuzuar të bëhen pjesë e debatit për ligjshmërinë e mandatit të antarit të gjykatës së lartë, njëkohësisht kreu të KED-s Ardian Dvorani. Nëpërmjet një shkrese zyrtare, këto dy misione ndërkombëtare që asistojnë vendin tonë në forcimin e shtetit ligjor, I kanë kthyer përgjigje Këshillit të Lartë Gjyqësor, duke theksuar se ata nuk mund të japin opinion për çështje të karakterit individual. Duke u nisur nga shkresat dhe informacionet që na dërguat, kuptojmë që kërkesa juaj rrjedh nga nevoja për të adresuar një çështje individuale. Në këtë kontekst, misioni Euralius dhe projekti I USAID-it, drejtësi për të gjithë në Shqipëri, janë të detyruar të theksojnë se ndonse ne jemi të përgatitur të ofrojmë asistencë teknike për Këshillin, jo vetëm si një çështje parimore, por edhe praktikasht të përcaktuara qartë, ne nuk japim opinione për çështje individuale, pasi kjo është një përgjegjësi ekskluzive e Këshillit, thekson Euraliusi dhe Obdati në përgjigjen që I kanë dërguar KLG-s. Këshilli I Lartë Gjyqësor u vu në lëvizje për të vlerësuar mandatin e Ardian Dvoranit si antar I gjykatës së lartë pas kërkesës së bërë nga presidenti I Republikës.
i cili pretendon se ai qëndron në detyrë në kundërshtim me ligjin, pasi mandati i tij ka përfunduar që në vitin 2014 dhe për rrjedhoj ai mund të zëvendësohet me emërimet e reja në gjykatën e lartë. Ndaj ai kërkoi Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Gjykatës së Lartë të shpallin përfundimin e mandatit të Dvoranit si antar i Gjykatës së Lartë dhe njëkohësisht edhe atë të kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Këshilli i Lartë Gjyqësor, pasi administroi edhe pretendimet e vet Ardian Dvoranit për këtë çështje, nuk arriti dot të unifikojë qëndrimin sa i përket objektit të kërkesës së presidentit. Ndaj edhe vendosi që të shtyjë shqyrtimin e saj dhe t'i drejtohet për opinion misionit Euralius dhe Obdat. Tashmë, pas kësaj përgjigjeje, i takon kolegjës të vendosë në lidhje me pretendimet e kreut të shtetit për mandatin e Dvoranit. 2 personat akuzuar nga drejtësia në Zvicër për një sër veprash penale të rënda kishin krijuar në Shqipëri pasuri me vlerë 2.1 milion euro. Asetet e tyre u sekuestruan me urdhër të gjykatës pas një hetimi të nisur në Tiranë për pastrim parash. Policia ekzekutoi vendimin e gjykatës për sekuestrimin e pasurive me vlerë 2.1 milion euro në pronësi të 2 shtetasve të huaj me rekorde të theksuara kriminale. Pronat e bllokuara mësohet se janë në pronësi të 50 vjeçarit nga Kosova Hasan Lushi dhe Rysard Artur Zylak, 47 vjeç, lindur në Poloni dhe banues në Olten të Zvicrës. Pas hetimeve të kryera ndaj këtyre personave për pastrim parash, në pronësi të tyre janë zbuluar 3 apartamente dhe një njësi tregtare në një nga rrugët kryesore të Tiranës, si dhe 5500 metra katror tokë në radhim të Vlorës dhe 6 makina të prodhimeve të fundit. Ata kishin asete në një ish kompani të transportit ndërkombëtar të Mallrave dhe llogari bankare në shumën 240.000 euro dhe 210.000 franga zvicerane. Sipas policisë, kosovari Hasan Lushi është në hetim nga prokuroria e qytetit Soluthorn në Zvicër për veprat penale që lidhen me lojrat e fatit, kazino dhe pastrim parash. Ky shtetas është i njohur për veprimtari kriminale në Zvicër, pasi është dënuar nga gjykata Olten Gosenso për zhvatje me dashje, sulm, shtrëngim, përdhënie pasurie, shkelje të ligjit për armët të ndodhura në kohë të ndryshme, ndërsa shtetasi polak është në kërkim kombëtar në Zvicër për vepra penale që lidhen me lojrat e fatit dhe pastrim parash. Operacioni u zhvillua pas një viti hetim, në funksion të procedimit penal të regjistruar për veprën penale pastrimi produkteve dhe veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Policia ndërkohë deklaroi se po vijon puna për zbuluar asete, prona të tjera që rrjedhin nga aktiviteti kriminal i këtyre shtetasve, të cilat mund t'i ketë në emër të personave të tjerë apo të bashkëpunëtorëve në këtë aktivitet kriminal. Në 4 vitet e fundit, tenderat ku në garë kanë mbetur vetëm fituesi dhe të tjerët janë skualifikuar janë rritur. Në Tiranë, Ed Construction në shumë raste me bashkim operatorësh ka fituar 36 miliard lek për 16 marrëveshje të ndryshme, por në 9 prej tyre rezulton të mos ketë patur fare garë. Kontrolli i shtetit në raportin e fundit të paraqitur në parlament ka ngritur shqetësimin për numrin e lartë të tenderave që kanë vetëm një kompani të kualifikuar në garë dhe detyrimisht edhe një fitues. Një ndërtore nditet edhe Ed Construction, e cila përgjatë 4 viteve të fundit ka fituar përmes tenderave dhe koncesioneve rreth 74 miliard lek fonde. Në disa raste e vetme, në disa të tjera në bashkëpunim. Vetëm në Bashkinë e Tiranës ka fituar një kontratë me vlerë prej 36 miliard lekësh. Kryebashkia Kuvelia i ka besuar Ed Construction 36 tendera dhe një koncesion për përmirësimin e infrastrukturës arsimore në Bashkinë e Tiranës. Në 13 raste rezulton të jetë në bashkëpunim operatorësh, ndërsa 9 tendera janë skualifikuar të gjithë kompanitë pjesëmarrëse veç fituesit. Në institucionet e tjera, sipas të dhënave të buletinit të prokurimeve publike, rezulton fituese në 34 raste përmes bashkimit të operatorëve. Por në këtë formulë, me 3 sipërmarrje të tjera ka dalë fituese dhe për rikonceptimin e kopshtit zoologjik në kryeqytet me një fond prej 7 miliard lekësh. Edhe në këtë rast, nga 3 kompani pjesëmarrëse, 2 u skualifikuan, njëra pasi nuk ka paraqitur ofertë ekonomike, ndërsa tjetra sepse nuk plotëson disa kritere. Sipas të dhënave të APP, në 25 raste të tjera Ed Construction, rezulton kompania e vetme e kualifikuar. Prej tyre në 9 raste ka marrë pjesë e vetme dhe në 16 të tjera në bashkim operatorësh, por nuk kanë munguar as rastet kur në garë është futur vetëm kompania fituese. Në vitin 2016 për Tirana Parking, bashkimi operatorëve Advancing SHPK, Adi Professional SHPK dhe Ed Construction rezulton të jetë fitues dhe pjesëmarrës i vetëm. Kompania Ed Construction administrohet nga Alfred Ibrahimi dhe është themeluar në vitin 2005 me një kapital themeltar prej 15.5 milion lekësh. Ndër kompanitë me të cilat rezulton të jetë në bashkëpunim operatorësh në pjesëmarrjet në tendera, vihet re Fusha, 4AM, GPG, A&D Engineering, Sun Engineering and Construction, të njohura dhe këto për numrin e lartë të tenderave të fituar.
Shqipëria shënon numrin më të lartë të prekurve me koronavirus në 24 orët e fundit. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se 42 raste të reja janë konfirmuar nga testimet, ndërkohë që kjo është shifra më e lartë e të prekurve që nga muaji mars. Shqipëria ka shënuar numrin më të lartë të prekurve me koronavirus që prej fillimit të epidemisë, me 42 raste të reja në 24 orët e fundit. Pjesa më e madhe të infektuarve të rinj janë në Tiranë dhe sipas autoriteteve shëndetësore, të gjithë të prekurit janë raste që kanë pasur kontakte me persona të tjerë të infektuar, përfshirë edhe një ceremoni mortore në Krujë. Sot është dita me numrin më të lartë të rasteve të reja. Në 24 orët e fundit janë testuar 311 persona të dyshuar dhe janë konfirmuar pozitiv 42 raste, përkatësisht 21 raste në Tiranë, 9 raste në Shkodër, 4 raste në Durrës, 3 raste në Krujë, 2 raste në Lushnjë dhe nga një rast përkatësisht në Puk, Berak dhe Ura Vajgurore. Specialistja e Institutit të Shëndetit Publik, Marieta Dervishi, deklaroi se ishte e pritshme një situatë e tillë pas lehtësimit të masave, duke apeluar qytetarët për kujdes dhe distancim social. Rastet e Krujës janë qytetarë të cilët kanë marrë pjesë në një ceremoni mortore. Numri i rasteve të rritura në ditët e fundit e ka vendosur sistemin shëndetësor në gatishmëri të shtuar, por në të njëjtën kohë është dhe një apel për të gjithë qytetarët për të qenë bashkëpunëtor në këtë betejë duke respektuar rregullat, duke ruajtur distancën nga njëri tjetri, duke mbajtur maskat në ambiente të mbyllura ku nuk është e mundur të ruhet distancimi fizik. Ministria e Shëndetësisë përgënjeshtroi një rast vdekje dhe bëhet fjalë për një 81 vjeçare, duke thënë se nuk ndroi jetë nga COVID-19, por nga insuficienca e disa organeve. Vendimi për të ndërhyrë në zonat turistike në Bregdet ka sjellë përplasje mes kryebashkiakëve dhe ministrit të Brendshëm Sandër Leshi. Pjerin Dreu duke theksuar se nuk është ushtar rreshti që komandohet me SMS në mbledhjen e task forces, thekson se nuk i bashkohet këtyre operacioneve. Nga ana tjetër, Lesha i shprehet se ligji nuk parashikon negocim me kryebashkiakët. Në mbledhjen e parë të task forces për turizmin, ministri Blendi Klosi është shprehur me nota optimiste për numrin e pushuesve për këtë sezon turistik. Madje ai lajmëroi se kur do të mbërrijnë edhe charteret e parë. Ditën e premte fillojnë charterat me turistë huaj të vinë në vendin tonë, janë charterat e parë, natyrisht shumë pak se sa charterat që qershor i vitit 2019 ka sjellë në Shqipëri, por që janë sinjalet e para se po rigjenerohet jeta turistike. Edhe ministri i Brendshëm Sandër Lesha i ftoi fqinjët që të vizitojnë Bregdetin shqiptar. Edhe për arsye të hapjes së portave të lirimit të komunikimit do ta gjejnë përsëri rrugën për të ardhur për të. Por premtimi për ndërhyrjen e IKMT-s për prishjen e ndërtimeve pa leje gjatë periudhës së verës ka sjell pa kënaqësi të kryebashkiakëve. Po të vijë IKMT-ja, të bëjnë një rrëmuj pa ditë fare bashkia dhe të lajmërohen një inspektor periferik dhe kryetari i bashkisë se ka iden fare dhe as që merret mendim, kjo për mua është e parrregullt. Atëherë nëse bëhet kjo, unë si bashki refuzoj të marr pjesë në të tilla aksione nëse ju mendoni se ne jemi policë të rreshtit në një kështu, harrojeni. Kemi kaluar, po bëjmë 10 ditë në fillim të muajit qershor dhe akoma nuk kemi operuar me kontratat e plazhit. Ka pasur ndërhyrje në territor për vendosjen, normalisht të çadrave, sepse pritshmëria e biznesit është që të funksionojë dhe ata kërkojnë që të funksionojnë. Megjithatë, ministri i Brendshëm nuk pranoi që të lëshonte pe në qëndrimin e tij. 30 vjet të objekti pa leje dhe tani në kohën e sezonit turistik mobilizojmë armë. Mund të kuptoj edhe efektin e SMS-ve, lobingjeve. Sigurisht në marrëdhënien e IKMT-s me shkelësit e ligjit, këto marrëdhënie janë të drejtë për drejta dhe nuk kalojnë përmes kryetarëve të bashkive apo strukturave të tjera pra. Nuk negociohet me kryetarin e bashkisë për të vendosur ligjin në një vend ku ai është shkelur. Sipas vendimit të qeverisë në Bregdet do të ketë më shumë plazhe publike, ndërsa sa i përket shezllonëve, kërkohet që distanca të jetë mbi 3 metra. Shoqatat e transportit qytetas, ndërqytetas dhe ata turistëve protestuan sërish përpara Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës duke kërkuar heqjen e akcizës së naftës dhe taksës 20%.
Ata thanë se nëse kërkesat e tyre nuk plotësohen, nuk mund të kthehen në punë në 15 qershor. Kjo do t'jetë pamja që do të kenë urbanët të cilët do të operojnë në Tiranë nga 15 qershori, pa distancim social dhe pa ajër të kondicionuar. Përfaqësues të transportit publik, urban, interurban dhe ata të turizmit protestuan sërish duke kërkuar nga qeveria plotësimin e 4 çështjeve, ku më kryesorët janë heqja e akcizës dhe heqja e TVSH-s. Duhet që të hiqet akciza e naftës, pra taksat e naftës, me patjetër TVSH-ja në shitje është në masën 20%, hoteleri turizmi e ka 6%. Kemi propozuar që të zbresin nivelet 0% për 2020 dhe 6% në vazhdim. 30% që kapacitetit që është bosh, që ngjelet bosh për shkak të kufizimeve, kush do ta subvencionojë? Gjithashtu një pikë tjetër është rimbursimi në burim i personave që e fitojnë falas të transport. Nëse kërkesat e tyre nuk do të plotësohen, atëherë përfaqësues së këtij sektori shprehen se 15 qershori nuk do të jetë data kur ata do të rikthehen në punë. Ne nuk jemi gati me 15 që do të dalim në përrim. Ne nuk jemi gati sepse kostoja e transportit publik është mjaft e madhe. Operatorët e transportit publik shprehen se më e lehtë për ta do të ishte 50% e kapacitetit, pasi me këtë kapacitet të lejuar e kanë të pamundur të zbatojnë protokollin e sigurisë. Sa i përket numrit të lartë të pasagjerëve brenda Tiranës, si zgjidhja, operatorët do të vënë në dispozicion të gjithë flotën e tyre, ndërsa kërkojnë edhe hapjen e korsive të dedikuara për urbanët. Nga Ministria e Infrastrukturës, ata i lanë afat qeverisë orën 12 të së njëjtës për zgjidhjen e problemeve të tyre. Në të kundërt, do të përshkallëzojnë protestën. Italia pritet hapë lëvizjen e qytetarëve me traget drejt Shqipërisë dhe anasjeltas në datën 1 korrik. Vendimi do të merret në 15 qershor dhe sipas asaj që tha për Ora News drejtori i përgjithshëm i policisë detare, data 1 do të shënojë edhe lundrimin e parë të tragetëve. Transporti detar për njerëzit dhe mallrat me Italinë pritet të rinisë në afatin maksimal të 1 korrikut. Drejtori i Drejtorisë së Përgjithshme Detare, Pavlin Dreu, konfirmoi për Ora News se në datën 15 qershor pritet merret vendimi dhe që do të jetë jo më i largët se 1 korriku. Ne shpresojmë shumë që të paktën data 1 korrik të jetë data përfundimtare e lëvizjes. Ne mendojmë që data 15 do të ketë vendimin në ato ditë, por paktën data 1 korrik do të jetë data do jetë data e fundit në cilën do të vendoset lëvizja. Porti shqiptar është gati me të gjitha protokollet e sigurisë të përcaktuara ndërkombëtarisht, përgatitur dhe miratuar nga institucionet kompetente. Dhe ky protokoll i ka të gjitha masat, të gjitha situatën për rastet e fillimit të linjave ndërkombëtare. Pra, që nga distancimi, që nga embarkimi i pasagjerëve, si ndarja atyre, kapacitetet e këtyre trageteve, të cilët nuk do të jenë më kapacitete maksimale siç ka qenë, por me kapacitete të zbritura 70%. Por çfarë importuar më shumë bizneset shqiptare në këtë periudhë? Guri ka qenë malli më importuar. Ajo që ne na ka bërë përshtypje në këto 3 muaj të pandemisë ka qenë kryesisht importi i 3 produkteve kryesore, të cilët kanë zënë numrin më të madh të mallrave të cilët kanë hyrë në rubrikën e Shqipërisë. I pari është gruri, i dyti grup malli i cilët ka qenë mallrat e ndërtimit. Si në çdo sektor dhe bllokimi i lëvizjeve në det ka sjellë efekte, ku më i prekur rezulton porti i Sarandës. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ndërkohë informon qytetarët se duke filluar nga data 15 qershor 2020 do të rinisin fluturimet e rregullta Tirana-Athinë dhe Athinë-Tiranë. Kryetarët e grupeve parlamentare të opozitës zhvilluan një takim me kryeparlamentarin Gramoz Ruçi, ndërsa shprehen vendosmërinë e tyre për të mos e votuar kodin zgjedhor të dalë nga marrëveshja e 5 qershorit. Por kjo nuk pritet të rrezikojë miratimin e ligjit të ri në kuvend, pasi deputetët të caktuar të opozitës kanë vendosur të mos e respektojnë vendimarrjen edhe të votojnë pro draftit të dakordsuar në praninë të ndërkombëtarëve. Opozita parlamentare është përqarë dhe shkak për këtë është bërë marrëveshja politike për reformën zgjedhore mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Pas takimit me ambasadorin Yuri Kim në rezidencën amerikane, 3 drejtuesit e grupeve parlamentare në opozit, Murizi Stojku dhe Musaj, janë pritur për 30 minuta në zyrën e kryeparlamentarit, por as Gramoz Ruçi nuk ka arritur t'i bindë për të ndryshuar qëndrimin për votën kundër reformës zgjedhore. Asnjë institucion tjetër jashtë institucioneve kushtetuese, që është parlamenti, nuk mundet të zëvendësoj institucionin legjitim dhe sovran shqiptarëve, parlamentin shqiptar. Në konferencë kryetarëve braktisëm
konferencën e kryetarëve për të marrë një qendrim që askush, brenda apo jashtë institucione legjitime, nuk mund të tallet me sovranitetin e votës tonë. 3 përfaqësuesit e pakicës parlamentare kanë kushtëzuar pjesëmarrjen e tyre në komisione deri në momentin që kryeministri Rama do ta pranojë ftesën e tyre për një takim me ta. Po e presim në respekt që ai të na kthejë përgjigje për kërkesën zyrtare që i kemi bërë. Ne nuk mund të rrinim për të vazhduar normalitetin formal të konferencës kryetarëve. Por pavarësisht këtij qëndrimi zyrtar të grupeve parlamentare opozitare, deputetët të caktuar të pakicës shprehen votën pro kodit të ri zgjedhor, ndërkohë për Murrizin deputetët që do votojnë pro, po kërkojnë pazare politike. Unë nuk e di kush janë 6, ju i pas keni gjetë në numër, kam dëgjuar deri tash një deklarim. Nuk është agrim të merrem me sharlatan politik që kërkojnë nga kryeplaku deri tek presidenti çdo post politik. Rama nuk do që kjo marrëveshje të kalojë, pavarësisht se vetë do ta votojë me 78 deputetë e tij. Por për Lefter Maliqin, lëvizja kundër reformës zgjedhore të krerëve të grupeve parlamentare të opozitës është një skenari Edi Ramës për ta bllokuar marrëveshjen e 5 qershorit. Madje ai hedh akuza dhe për mesazhe kërcënuese ndaj tij dhe deputetëve të tjerë që nuk kanë planuar të jenë pjesë e këtij skenari. E thash një gjatë, i lej kërcënimet, se mesazhi tim është dhe një kërcënim, po ky nuk është kërcënim, ky nuk është kërcënim i individit, por ky është kërcënim drejt për drejt i këtij aktori të vështirë politik. Të njëjtën nuk do të ketë seancë plenare, ndërkohë që ekspertët e reformës vijojnë ende të punojnë për draftin për kodin e ri zgjedhor. Plantacionet e pemëve frutore janë shndruar në një mundësi punësimi për shumë qytetarë nga Juglindja që këtë vit e kishin të pamundur punësimin sezonal në Greqi. Deri në 500 për llogaritet numrit punësuarve për vjeljen e qershive në Dvoran, por fermerët vetë kanë ankesa për çmimin. Kufizimet për shkak të pandemisë u mbyllën shumë shqiptarëve mundësinë e punësimit sezonal në Greqi. Në Korçë, një pjesë kanë gjetur zgjidhje duke punësuar tek fermerët e zonës, kryesisht në Dvoran, ku tani është koha e qershive. Rreth 500 të tillë mund të jenë punësuar në këtë kohë të vitit për mbledhjen e qershive. Ata nuk kanë mundur dot të shkojnë në Greqi dhe për këtë arsye tashmë janë kthyer prodhimit dhe punës në vendet e tyre. Në Greqi un kam 28 vjet që punoj ande, vije këtu punoj këtu, po prodhimi mirë është, po çmimi ulet shumë. Në Greqi ishte 7 euro kile qershis në këtë kohë që isha unë. Për anomalitë të tregut flasin edhe fermerët. Sipas tyre prodhimi është cilësor, por çmimi ulët. 60 apo 70 lekë për kilogram për ta nuk justifikon as shpenzimet. E shitet me miq. Referuar me shpenzimet që mund keni bërë dhe fitimin që keni. Si vit jemi shumë top. Po tregu varet. Tregu lëviz fillovi 1000, pastaj rat çmimi. Nga ana tjetër, ajo se çfarë vihet si problematikë është dhe fakti që këta fermer në shumë raste përjashtohen nga përfitimi i skemave subvencione të shtetit. Dvorani është një prej zonave të njohura për prodhimin e qershive. Mirë, shikues nderuar, do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për impaktin ekonomik të virusit korona dhe mënyrën e ecjes përpara, fokusuar kryesisht në vendimet që janë marrë nga qeveria dhe efektet që kanë prodhuar ato realisht në jetën e përditshme tek bizneset e vogla ato të mëdha, por edhe tek qytetari. Kam të ftuar në studio zotin Dritan Shano, ekspert ekonomie. Përshëndetje, faleminderit që gjetët kohën për këtë bisedë. Kënaqësi për mua të jem këtu. Zoti Shano, ka patur një debat madh sa i përket marrjes së borxhit nga Shqipëria. Është kërkuar 650 milion euro nëpërmjet eurobondit, 174 milion nga FMN-ja dhe 16.2 milion dollar nga banka botërore. E shet të arsyetuar këtë vendim qeverisë? Atëherë, e shoh që shkema të punë të arsyetuar, sepse po për vendimet e qeverisë, ekonomia ka ndaluar. Shumë kushtot për shkak të pandemisë, për shkak të Covidit, unë nuk e pranoj këtë gjë. Pandemia është një gjë që nuk rregullohet me legjislacion. Covidi nuk është gjykundi në legjislacion dhe as kanë votuar për të. Ne kemi një qeveri e cila ka marrë disa vendime, midis të cilave është ndalimi total i ekonomisë, çka përkthehet në mungesë shumë të madhe të ardhurash për periudhën e ndalimit, por dhe për periudhat e mëpasshme, sepse ekonomia shqiptare do ta ketë shumë të vështirë të rimarrë veten mbas tërmetit të nëntorit vitit kaluar dhe mbas kësaj që
këtij ndalimi që i shkaktoi qeveria. Atëherë, natyrisht që e gjej të justifikuar marrjen borxh, nuk më shkakton asnjë habi, po as edhe ndonjë entuziazëm të barazvlefshëm me atë që po shpërfaq qeveria. Më lejo të them diçka që kjo qeveri u ndihmua tej mase nga Fondi Monetar Ndërkombëtar që të mos rrëzohej. Sepse në momentin kur mori borxhin për 174 milion eurosh me interes më të lartë se sa eurobondi, 4%, ky është me 3.5, qeveria shqiptare i kërcënoi fort aftësia e vet paguese. Në kushtet kur dije që ky është viti kur ne duhet të shlyejmë eurobondin e vjetër. Kostet tani edhe pra si veprim është i drejtë. Patjetër. Por unë kam vite që them se qeveria shqiptare duhet të hedhë syrin dhe të marrë borxh në tregun e brendshëm. Pra, qeveria shqiptare nuk ka asnjë arsye të qëndësishme të marrë para në tregun e huaj duke pasuruar kreditor të huaj. Në tregun e brendshëm neve kemi 3 miliard euro të lira që janë depozita të kursimtarëve shqiptarë, të cilat janë atje që ndrojnë të papërdorura prej shumë vitesh. Dhe argumenti i vjetër tashmë edhe i pafuqishëm se ne nuk marrim borxh në tregun e brendshëm sepse po të merrnim borxh në tregun e brendshëm do ja hiqnim këtë para tregut privat, nuk qëndron, sepse kredia për ekonominë prej shumë vitesh dhe sidomos në këto 7 vjet ka stopuar. Ka stopuar sepse ekonomia nuk ndjen motivim të mjaftueshëm nga partneri i saj, po i quaj partner dhe jo katil, duhet ishte partner, qeveria, nuk gjen motivet mjaftueshme as te sistemi fiskal që ajo ka ndërtuar, as te politika dhe zhvillimit për të marrë kredi dhe për të zhvilluar. Kështu që kredia për ekonominë ka stopuar, 3 miliard euro rrin kot në sistem dhe qeveria përsëri vendos të pasuroj kreditor nga vendet e huaja. Ndërkaq, ju e përmendët dhe në hyrje të fjalës tuaj që ka një vetkënaqje nga ana e qeverisë dhe kryeministri Rama tha se nuk mund të marrë borxh kushdo, madje duke sjellë edhe rastin e familjeve që mund të kërkojnë borxh duke e zvogluar në këtë prizëm. Pra, është e vështirë të marrësh borxh aq sa e bën në momentin atëherë, vështirësinë për të marrë borxh të Shqipërisë, kjo është zgjedhur para se kryeministër të vinte në pushtet. Borxhi merret për vende të cilat kanë një klasifikim. Unë kujtoj kohën kur në vitet 98 kryeministri Prodi erdhi dhe thoshte ore nuk ju japim dot borxh se nuk jeni të klasifikuar as gjikundi. Këto gjëra u zgjidhen mjaft kohë përpara se Rama të bëhej kryeministër. Pra, mundësia e Shqipërisë për të marrë borxh ka qenë gjithmonë atje dhe do vazhdojë të mbetet atje. Neve kemi mundësi të marrim borxh për ta specifikuar në të njëjtën përmas që fusin të ardhura në buxhet për kreditorin e jashtëm, sepse ai nuk do të di se si do i harxhosh ti të ardhurat që grumbullon, ato 3.ca miliard euro që grumbullon qeveria në vit. Do i çosh për spitale, do i çosh për shkolla etj. Pra i shikon që ti ke para dhe mund t'i shlyesh këto borxhe që merr. Greqia vajte në default për arsye se të ardhurat që mblidhte shteti grek nuk mjaftonin për të paguar interesat. Kjo është për masa, kështu që nuk kanë një entuziazëm të madh për këtë gjë. Aq më tepër të fillosh të krahasosh që Maqedonia e mori borxhin pak më të shtrenjtë, etj. Me radhë. Domethënë kredibiliteti nuk është diçka që e fitoi Rama, por absolutisht Ramës i ka rënë kredibiliteti sepse të gjitha indekset që e klasifikojnë një vend, transparenca e financave publike, ease of doing business, lehtësia për të bërë biznes, etj. Me radhë, niveli produktivitetit të ekonomisë, etj. Janë të gjitha të përkeqësuara gjatë këtyre 7 viteve. Po të shikonim librat, po qëse do ishte vërtet ky pretendim i qeverisë, Maqedonia do të kishte marrë shumë më tepër borxh dhe me kushte shumë herë më të mira, sepse borxhin e saj në përqindje ndaj GDP-s ka vetëm 40%, jo si neve që po na shkon 90%. Kështu që gjithë këto lojrat e fjalëve, sikur tregu ndërkombëtar, pra kreditorët, shikojnë sa të bukura i ke bërë reformat, e të tjera, nuk janë të vërteta.
E vetëm gjë që mund të mvishet qeverisë ose mund të jetë dhe rastësi, është dita kur del për të marrë borxh dhe interesi i përket asaj dite. Maqedonia ka marrë pak ditë më përpara, kur besimi i tregjeve në përgjithësi, ndaj mundësisë për të rindërtuar edhe rimarrë veten ekonomia globale, ishte më i vogël se sa sot. Çdo ditë që kalon rritet besimi. Borxhet para 1 muaj, 2 muaj ishin me nga 12, me nga 18%. Imagjino sikur mos kishim marrë neve paratë e FMN-s që na mbajtën frymën gjallë, me çfarë shifrash do ta merrnin borxhin në tregun ndërkombëtar. Kështu që e ftoi kryeministrin në atë gjendje që është ai të njohurisë që ka për ekonominë, ta uli pak entuziazmin dhe të tentoj ta përdori këtë borxh që merr për të mirën e shqiptarëve dhe jo të ideve që ka. Zoti Shano, janë afro 2 miliard euro që do të merren, po të përfshim këtu edhe ndihmën dhe borxhin tjetër që do merret në funksion të rindërtimit. Mund të jap kjo një mundësi zhvillimi nëse parat përdoren siç duhet? Patjetër. Dhe sa e rrezikshme është nëse ndodhe kundërta. Patjetër që kjo do ishte një impuls shumë i mirëpritur në ekonominë shqiptare. Disa herë unë e kam përsëritur, do vazhdoj të përsëris që qeveria duhet punoj fort për reaktivizimin dhe zbatimin e të gjitha premtimeve që ata morën në konferencën e kreditorëve në Bruksel. Unë jam më kot them kreditorëve dhe jo të donatorëve, sepse premtimi që u morë atje ishte 80% kredi, dhe ajo është një kredi e cila nëse përdoret për atë qëllim që është premtuar, ka gjasa të ndihmojë ekonominë shqiptare, të rimari punësimin, të rimari ritmet e rritjes. Në qoftë se këto gjëra nuk ndodhin, atëherë përkeqësimi i ekonomisë do jetë me një ritëm të paimagjinuar nga asnjë prej nesh, sepse shifrat janë shumë konsistente. Struktura e ekonomisë shqiptare që nga 90-a e këtej nuk ka arritur të ndryshojë në një formë të tillë që të dali nga feudalizmi dhe të hyjë në periudhën post-industriale. Neve akoma sot kemi bujqësinë 20% të ekonomisë. 20% e ekonomisë, bujqësia ka qenë në kohën e D'Artagnanit të luftës me shpata. Ne jemi në këtë nivel. Sektori tjetër i rëndësishëm i ekonomisë tonë, që është turizmi, i cili dhe ai vjet arriti të kontribonte me 20%, këtë vit është i dëmtuar i parë, është i dëmtuar i më ekselent. Dhe të gjitha këto më çojnë mua të besoj që në qoftë se kjo qeveri nuk e merr borxhin dhe ta përdori për aktivitete sa më produktive, të gjithë shqiptarët dhe ata që sot nuk mendojnë të ikin, do kërkojnë të ikin nga ky vend. Zoti Shano, si do të paguhet ky borxh? Pret këtë rritje taksash, ndoshta shumë shpejt? Atëherë, kjo është një gjë e cila mendoj unë do jetë në tavolinën e diskutimeve të Ministrisë Financave edhe të Kryeministrit, besoj nga shtatori, kur të arrin të shlyejmë edhe ato kostet e eurobondit, dhe në atë moment unë mendoj që është koha për një diskutim të sinqert midis këtyre dy elementeve, Ministrisë Financave dhe Kryeministrit, dhe gjithë shqiptarëve të tjerë, përse ku do e çojmë neve Shqipërinë. Me këtë kompozim sektorësh ekonomik që ne kemi, me këtë peshë që ata kanë, ne shumë shpejt do vijemi në vështirësi të mëdha për të ripaguar borxhet. Ka forma të tjera për të paguar borxhet përveç rritjes taksave? Ka një formë tjetër, ajo që duhet ishte, pra ndjekja e politikave nxitëse, të cilat çojnë që të zhvillohen sektor më të rëndësishëm se sa bujqësia, më të rëndësishëm edhe se sa ndërtimi, i cili prapse prap do me thënë mbetet i përkohshëm. Pra, sektor produktiv. Ne kemi një ekonomi e cila është shumë pak produktive, një, dhe dyta, ne nuk kemi një sektor prodhues. Pra, nëse flasim për bujqësim, për që se dëshirojmë, që është një sektor i cili po që se rivitalizohet në formën e duhur, mund të jetë një mundësi e mirë që ekonomia shqiptare të zhvillohet. Pra, bujqësia jonë duhet kaloj nga bujqësi në agroindustri. Kush është diferenca? Ne sot mund të shesim barë, po imagjino si kur të shesim nesër derrat që hanë barë. Do më thënë, diferenca është që nëse një
Një kuintal bar kushton 2 euro, në qoftë se ti shet një derë kushton 150 euro. Kjo, pra, domethënë duhen politika të zgjuara, të cilat rrisin vlerën, zinxhirin e vlerës dhe sidomos rrisin zhvillimin teknologjik dhe përdorimin e IT-s në ekonominë shqiptare në çdo formë dhe mënyrë. Zotishano, si do ta vlerësoni gjithë menaxhimin e pandemisë deri në këto momente nga aspekti financiar? Ka patur 2 paketa, është bërë ndoshta bërsalet në emisione televizive paketa e tretë. Duhet ta kishte një tillë qeveria apo? Unë mendoj që po. Atëherë, e para, unë nuk mendoj që ka patur një menaxhim të mirëfillt të efekteve të vendimarrjes së qeverisë, e cila e mbylli biznesin dhe nuk zbatoi detyrimet ligjore që lindin nga ky akt i saj. Sepse në momentin që ti mbyll një biznes, je i detyruar që ti përgjigjesh kokër më kokër për gjithë kostot që i shkakton ky vendim i yti biznesit. Qeveria nuk e bëri këtë gjë. Qeveria ndërtoi 2 paketa, që kanë ngelur në kulturën tonë popullore si 2 paketa, ato janë thjesht ndërhyrje për të amortizuar kostot sociale të vendimmarrjes vet, pra po i quajmë paketa për hir të popularitetit që ka ky term, sociale. Asnjëra prej tyre nuk është një paketë ekonomike. Ato u tentuan të ndihmonin shqiptarët që të mbanin frymën gjallë, dhe këtë e bën në mënyrë të çal, tinzare dhe jo në kohë. Sot e kësaj dite, ato paketa nuk kanë mbaruar së disbursuari, as e para dhe as e dyta. Imagjinojeni se çfarë ka ndodhur. Ka ndodhur ajo që unë përsëris prej kohësh, që të gjithë kostot e vendimmarrjes së qeverisë i kanë mbajtur qytetarët shqiptar, bizneset shqiptare nga ato para që i kishin atje për arsye të vetat. Duhet kishte një shifër më të madhe që duhet të jepë qytetarëve apo një klasifikim më të gjerë? 2 gjëra. E para njëherë, ndihma ka qenë qesharake, një mizerabilitet. Pra, shifrat që duheshin dhënë njerëzve kesh në dorë do të ishin më të mëdha se sa ato që ka aplikuar qeveria, por ajo që është më e rëndësishme për mua, pra vlen më shumë dorë e njerëzve në kushte të tilla. Patjetër, ajo që është më e rëndësishme për mua është sistemi i transmetimit të dëshirave, të deklaratave në xhepin e shqiptarit. Ky çalon sot e kësaj dite, sepse kjo shpejtësia me cilën kjo ndodhi ishte një me këmbë plumbi, quhet e quhen italianët këtë lloj shpejtësie, domethënë sikur ke veshur kputuc prej plumbi. Dhe ky është faj i kësaj qeverie dhe absolutisht i askujt tjetër. Biznesi shqiptar, sektorët e rëndësishëm që punsojnë shumë njerëz në Shqipëri nuk e kanë ndier fare kujdesin e qeverisë, dorën e qeverisë. Pra, kjo flasim për atë paketën e tretë fantazm që Rama e përmendi dhe po ashtu e mohoi dhe tha se ekonomia shqiptare nuk ka nevojë. Ekonomia shqiptare ka nevojë për çdo para të marrë prej saj që t'i kthehet në mënyrë të ndershme dhe në kohën e duhur, sepse Rama nuk është se po jep parat e gjyshit vet apo të gjyshit të Benametajt. Parat janë tonat. Na i ka marrë dhe duhet na i kthejmë mbrapsht në momentin e nevojës. Dhe unë nuk di në këto 30 vjet se kur Shqipëria ka pasur më shumë nevojë se sa nga nëntori deri tani për të marrë para mbrapsht, shërbime mbrapsht, qeverisje të ndershme dhe të përunjur mbrapsht se sa në këto kohë. Zotishano, institucionet kanë dhe borxhet prapambetura në vlerën e 53 milionë eurove, 22% i përkasin këtij viti. Ka një kaos në distribuimin e parave? Mund të jetë ndikuar nga gjendja? Nuk di të ta them këtë gjë. Unë mendoj që ajo që kjo qeveri premtoi kur erdhi në pushtet, që do e shëronte këtë sëmundjen e borxheve të prapambetura, bile nëse e kujtoni, natyrisht që e kujtoni sepse jeni gazetar dhe e keni raportuar, kjo qeveri tregonte me gisht paraardhësit që ata duheshin ndëshkuar rënd sepse kishin krijuar detyrimet e prapambetura e tjera të me radhë, premtoi që do t'i eliminonte, mori borxh për ta kryer këtë gjë, jo vetëm që nuk i ka eliminuar, por i ka edhe zmadhuar dhe fshehur dhe vazhdon t'i prodhoi në mënyrë ciklike. Sikundër është edhe shifra që flasim vetëm për gjysmën e vitit. Kjo shifër deri në fund të vitit me këto ritme mund të shkojë edhe më. Dhe një nga ndihmat për shembull që mund të jepte qeveria në mënyrë të drejtë për drejtë biznesit është që t'i shlyejë detyrimet që i ka. Është kaq e thjeshtë. Dhe ku janë këto detyrime? Në sektorin e fasonit kryesisht, në të gjithë sektorët që eksportojnë. Pra, sa herë të dëgjoni fjalën eksport, kujtoni prodhim.
Dhe të gjithë eksportuesit shqiptar, për mua si ekonomist, dhe që njëri që merrem aktivisht me politika publike, janë njerëzit më të nderuar që ka ky vend, më patriot, dhe fjalën e tyre unë personalisht e dëgjoj dhe tentoj zbatoj pa më dyshje. Ata janë kapitenet e vërtet të ekonomisë shqiptare, jo importuesit, sepse importuesit janë agent të shteteve të tjera, dhe ekonomia shqiptare sot dukshëm punon për shtetet të tjera. Po të shikoni raportin e eksporteve dhe importeve, është një e pesta janë eksportet. Praktikisht neve jemi zgjatime të ekonomisë italiane, greke, turke, kineze, e me radhë. Patjetër, dhe ky është vendi ku qeveria jonë do të luante një rol shumë aktiv për të garantuar që do ishte në gjendje ekonomia shqiptare të paguante jo vetëm borxhet, po edhe të krijonte prosperitet për shqiptarët. Zoti Shano, kam dhe një pyetje të fundit. Hapja e ekonomisë ka qenë një tezë mbështetur nga ju, gjithsesi në ditët e fundit kemi parë një numër në rritje të rasteve me virusin korona. Si duhet ndodhte ky proces? Jeni i kënaqur të paktën me vendimin tonë se të vonuar? Unë mendoj që nuk ka patur asnjëherë arsye që të mbyllet ekonomia. Në raste të epidemive agresive, po i quaj, e mira është që të merret një frymthellë dhe të zotërohet paniku që ekziston, dhe në gjitha ato raste unë do sugjeroja izolimin e të smurve dhe jo arrestin e shtëpisë të gjithë të shëndoshve. Kësaj radhe u optua në mënyrë të gabuar, sipas një shabloni që ofroi qeveria e Republikës Popullore të Kinës, shkaktoi një mbyllje totale, e cila mund të funksionojë në Kinë, po nuk mund të funksionojë në një vende ku ka një demokraci apo treg të hapur, sikundër dhe kemi parë. Kjo është një. 2, nuk ka një korelacion të vërtetueshëm shkencërisht midis mbylljes dhe numrit të viktimave që nuk u ul etj. Me radhë. Unë hyta dha njerëz që nuk besoj që ka një ulje të numrit të viktimave. Maksimumi që mund të ndodhi, ose maksimumi që ka prodhuar bllokimi, ka qenë që mos ngarkohet spitali. Pra, nga njerëzit që ishin mësuar që shkon spital të shërohesh, mos u bëfsh për spital se mund të vdesësh. Kjo ndodhi, dhe ndërkohë ajo që pagoi çmimin më të lartë të kësaj është pjesa më e shëndosh e shoqërisë. Mbyllja nuk krijoi mundësinë për imunitetin e tufës, pra për të më bërë mua gjithnjë më rezistent ndaj një virusi vale tjetër apo me radhë. Unë mendoj që virusi do ketë gjithmonë. Dhe nëse neve për çdo virus që vjen, nga ata 370 trilion që kemi në edhe mbi trup, mbyllim ekonominë, atëherë ne do vdesim shumë më shpejt se sa virusi. Dhe duke qenë që virusi dhe ai ka atë aq inteligjencë sa ka, sepse do të mbijetojë, kur shikon që ne mund të vdesim, nuk ka për të ardhur më. Zoti Shano, unë falenderoj edhe një herë që ishin në studio. Kënaqësi. Mirë, shikues nderuar, do të shohim një tjetër zhvillim. IKMT nisi një aksion për prishjen e ndërtimeve pa leje